Fëmijët i keni këtu apo jashtë? Këtu i kam fëmijët. Tre këtu. Çfarë bëjnë, me çfarë merren? Kemi programuar për policinë rrugore, tjetër arkitekt. Këto janë punëtoret tona të famshme. Tani Agronin e njihni ju besoj. Atë Moza se më dhe llafin që do ta takosh. Kush Agronin. është Moza? Kush është Moza? Ti je Moza. Është përgjegjësja. Sa ke bërë mirë? Suksese inshallah. Faleminderit, faleminderit. Rinia përpara juve, neve. Rinia përpara. Ta mbështesim rinin apo jo? S'ka gjë, nuk thua, është i thjeshtë, është i thjeshtë, nuk është ashtu si mendon ti. Si kaloni Mirë, mirë. ju Të si jeni, uroj mirë. shumë sukses dhe Faleminderit. bëfsh gjëra të bukura. Frida është e Fierit, Frida është kandidatja jonë për deputet. Fierake. Mavriqe. Kena bet, inshallah. Më kanë dalë një 5-6 punëtore këtu, pension mu. Vetëm me ato vite që punuan këtu, se do kishin marrë 80.000 lekë. Vetëm me na 4 vjet, 3 vjet që punuan, u vajti 156. Po për fshatari për shembull, ajo e vogël është, po Më mirë se asgjë. pa siguruar nuk kemi lënë asnjë punëtor. Si ja kaloni? U lodhën një çik. Ka punë pa lodhje. Fëmijët i keni këtu apo jashtë? Këtu i kam fëmijët. Tre këtu. Çfarë bëjnë, me çfarë merren? Kemi programuar për policinë.